Disa vite më parë, kjo ndërtesë ishte mbuluar nga kioskat dhe shumë pak njerëz mund të mendonin se bëhet fjalë për Galerinë Kombëtare të Arteve Shqiptare. Sot, institucioni që përfaqësojnë artet vizive shqiptare është shumë pranë ngjitjes së vetvetes, falë dhe punës së të gjithë artistëve që punojnë këtu. Po cila është e ardhmja e këtij institucioni me vlera kombëtare? Kur flasim për të ardhmen, bëhet fjalë gjithmonë për projekte, të cilat do të ndryshonin galerisë funksionin edhe destinacionin e saj. Tashi kuptohet që galeria gjithmonë ka funksionuar e lidhur me publikun shqiptar, pra mendohet që gjithmonë gjithçka që bën çdo projekt ka lidhje gjithmonë me qoftë me rrethet artistike, qoftë me publikun. Tani vizioni mbi muzeet dhe galeritë kombëtare ka ndryshuar mjaft, sidomos mbas pjesës së dytë të viteve 80 të këtij shekulli. Ato gjithjemë më tepër janë kthyer jo vetëm në vende ku vetëm ekspozohet pikturë, por në qendra kulturore të artit vizual. Dhe këtë gjë po bëjmë sidomos duke filluar që nga viti kaluar, kohë kur mora detyrën, pra nisën disa projekte të cilat kishin për qëllim sjelljen e publikut në galeri dhe nëse ta përmbledhja gjithë vizionin tim për galerinë, do ta përmbledhja vetëm me një fjalë, komunikim.